Fillojmë me emrin e Allahut, mëshirës më së plotë, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin me pejgamberin ton Muhammed alayhi salatu wassalam, familjen e tij, bashkëkohësit e tij dhe gjithë ata të cilët e pasuan dhe do të pasojnë deri në ditën e gjykimit. Vëllezër dhe motra, asalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Spari kërkoj ndjes për vonesën. Vazhdojmë me surën Taha. Dhe herën e kaluar ne kemi lënë tek momenti kur Musa alayhi salatu wassalam shkon dhe kritikon ashpër, madje e shkundë, si më thënë edhe fizikisht, vllajën e tij Harunin alayhi salatu wassalam, për shkak se Musa alayhi salatu wassalam u shkput disi dhe shkoi para popullit vetë, para delegacionit që kishte zgjedhur nga Benu Israilit për të takuar me Allahun e Mëndshëm. Dhe gjatë kësaj kohe, populli i tij, pra kjo trup përfaqësuese, e kishte adhuru viçin që kishte formsu dhe kishte prodhu, le të themi, samiriu, nga floriri që ata kishin mbart me vete nga koptët. Dhe ne u përqendruam në disa mesazhe shumë të rëndësishme, por normalisht nuk do të kthehemi, si më thënë, për shkak edhe të kohës. Dhe Musa alayhi salatu wassalam, i cili kishte lënë si përfaqësues dhe të deleguar të vetin tek grupi përfaqësues, si më thënë, i Benu Israilëve, e kritikon ashpër dhe e kritikon fort. Dhe tha Haruni alayhi salatu wassalam, qala ya ibn umme la ta'khudh bi lihyati wala bi ra'si. Tha, o biri i nënës time, pra vllau im, si më thënë, dhe normalisht dietarët kanë komente edhe kjo, sepse i ka thënë biri i nënës time. Po gjithsesi, me fjalë, janë komente gjitha natyrshëm fisnike. Mos më kap as për mjekë dhe as për kokë. Dhe fakti që Musa e ka për mjekë dhe për kokë vllaun e vet, pra ishte profet, do thotë që çështja ishte shumë e madhe, se populli i vet kishte humbur rand, kishte deviju rand. Inni khashitu an taqula farraqta bayna bani Israila wa lam tarqub qawli. Dhe këtu Haruni na sjell një justifikim shumë të rëndësishëm. Arsyetim shumë i qëndësishëm. Kush ishte? Tha, unë kisha frikë se do më thush ti i përçave Benu Israilit. Do të thonë, nëse Haruni do të kishte ngritë zanin fort, dhe do të kishte insistuar me që populli i vet të mos kishin adhuruar viçin, kishte shumë gjasa që të bëheshin dy kampe dhe të fillojnë të vriten me njëri tjetrin. A e kishin këtë tendencë, Benu Israilet e kishin këtë tendencë. Dhe të gjithë në përgjithësi e kanë tendencë ata të cilët ja kanë robru veten e vet aspektit material. Dhe ne e shpjeguam herën e kaluar se sa të robru ishin ndaj florinit Benu Israilet. Edhe Zotin me fjalë ata e përkthyn në flori. Kërkuan me fjalë ta konkretizojnë tek floriri. Dhe në përgjithësi në ato shoqëri ku ka dominancë aspekti material, aty përçarjet me fjalë janë shumë shpejt dhe aty ndodhin konfliktet më të mëdha. Dhe do të shikosh se konfliktet më të mëdha që kanë ndodhur në histori dhe luftrat civile, përgjithësi janë edhe ose për pushtet, ose për pasuri, ose për famë, pra janë për interesa materiale. Asnjëherë nuk janë përçarë njerëzit për shkak të vlerave. Ata që kanë pas mosmarrveshje në nivel vlerash, gjithmonë me fjalë kanë rraft mendime dhe ide, ka pas me fjalë acarime, por vlerat të cilat ata i kanë besu, i kanë bërë me fjalë që shpejt të ulen dhe të dakordohen me njëri tjetrin. Kurse ata të cilët ja kanë robruar veten e vet, si më thënë aspektit material, shpejt me fjalë kanë rënë në konflikte dhe janë përça. Dhe menjëherë Musa alayhi salatu wassalam ju kthy Samiriut. Samiriu ne e tha me fjalë, bëhet fjalë që të ketë qenë një person që e ka pas emrin Samir, apo një fshat, apo një knahi dhe krahin që quhej me fjalë Samir. I tha, ma khatbuk, ma sha'nuk, pse e bëri këtë gjë, kush je ti? Pra Musa alayhi salatu wassalam do të më marr vesh. Nuk ju kthy me dhunë këtij personi i cili pavarësisht se ishte bërë sebeb me humb. Pra Musa do të më kuptu nga vjen kjo. Dhe natyrshëm bën çdo njeri i zgjuar, çdo njeri i mençur që do më të shkojë me fjalë më tej ngjarjeve. Nuk reagon me pasion, nuk reagon me emocionalizëm. Ore tha Musa alayhi salatu wassalam, dhe këtë na jep mundësinë konteksti. Ka thënë Musa alayhi salatu wassalam, si ka mundësi? Ç'ndodhi, më thënë. Bukur? Dhe kjo është, si më thënë, adeti dhe zakoni, reagimi njerëzve që peshojnë. Si ka mundësi? Na shpëtoi Allahu Mëndshëm prej faraonit. Ka lumtur detin. Bukur? Na mrekulloi Allahu Mëndshëm me një triumf shumë të madh. Sa u shkputa unë, menjëherë ndodhi kjo humbje e madhe. Bukur? Edhe kjo është pozicionimi i duhur ndaj ngjarjeve. Shkoi Musa dhe e shkundi Harunin. Ç'a ndodhi tha? Ç'a ishte kjo? Pse se mbajte përgjegjësinë ashtu siç duhet? Haruni dha arsyetimin e qëndësishëm. Kur ju kthy Samiriut, a kishte mundësi
Musa me e bët copa Samiriun, kishte mundësi, dhe të shohim më poshtë çan ndëshkimi i dha. Dhe ishte ndëshkim akoma dhe më i dhimbshëm se sa me ndëshku fizikisht. Bukur, por nuk e boni Musa më një herë. Pse? Do të më e kuptu ku është problemi, se pasojë ishte shumë e rëndë, si ka mundësi që benu Israilit ranë në këtë adhurim të madh, me fjalë këtë idhujtari të madhe ndaj viçit dhe braktisën besimin e tyre, me të vërtetë me fjalë çudi shumë e madhe. Ma khat buke ja Samiri, tha si është muhabeti jot. Qale basurtu bima lam yubsuru bih. Tha un pash atë që ata nuk e kanë pa. Çka kishte pa? Transmetohet se momenti që Allahu mandueshëm i shpëtoi benu Israilit nga deti, kishte zbrit Xhibrili hipun mbi kal. Transmetim. Bukur? Edhe kali i Xhibrilit, pra Xhibrili bashkë me kali kishte zbrit në tokë. Dhe kishte lënë gjurmë. Ky Samiriu kishte marrë një grush dhe. Kishte marrë një grush dhe, si më thënë, nga gjurma e kalit, dhe ja kishte hedhë, si më thënë, floririt të kthy në viç, pra që i kishte dhënë formën e viçit, duke qenë Xhibrili alayhis salam. Allahu më ka qenë ruh, shpirt. Edhe është ai që është mutakeffil bir ruh, ati që Zoti ja ka deleguar çështën e shpirtit. Duke qenë Xhibrili që zbret vahjin, që është jetë vetvete, si më thënë, Samiriu tha, përderisa Zoti ja ka dhënë këto cilësish, edhe dheu ku ai ka shkel, si më thënë, duhet ketë vetin me i fjalë, më ju dhënë jetë edhe sendeve. Bukur, a ka mundësi të ketë ndodhur kjo? Ka mundësi të ketë ndodhur kjo. Bukur, edhe ne ke viçi kemi dy transmetime. Transmetimi i parë është ky dheu që përziu ky Samiriu, dheu në kamës kalit Xhibrilit, mund të ketë dhënë këtë veti, si më thënë, viçit të kthyer në, pra të florit të kthyer në viç, bukur këtë lloj vetie, ose viçi është bën në atë lloj forme, në atë lloj forme është formsu, është gdhen, ka marr formë, sa që kur hyta ajri nga mrapa ditë, nga para ditë në formën e një klithmë ose një plitje, më herë për plitjes së viçit. E rëndësishme, tha Samiriu, fa qabadtu qabdatan min athar ar-rasul. Tha gjurmën unë e pash, të tjerë nuk e kam pa, dhe unë mora një grush dhe. Fa nabadhtuha wa kadhalika sawalat li nafsi. Edhe tha e mora këtë dhe e hodha aty, ke florini i tretun, e bora sepse kështu ma mor mendja. Kadhalika sawalat li nafsi. Kështu ma mori mendja, jo se kishte garanci. Pra, për shkak të arsyeve që përmendë pak më sipër, Xhibrili e ka qytë Allahu mandueshëm ruh, shpirt. Xhibrili, si më tha, ka inspirimin e Zotit. Xhibrili zbret vahjin, pra me urdhën e Zotit, i cili vetvete është jetë. Bukur, Xhibrili me i fjalë është i deleguar i Zotit në lidhje me shpirtin. Do të thotë me i fjalë ka çështja e vetis jetës. Ktu, si më than, ka tregues. Më tha vetja ime, bisedoi vetja ime, më fryu vetja ime, e mora grushtin e dheut dhe ja hodhi me i fjalë. Mi po çan ndodhi, direkt tu s'kishte asnjë problemi. Qa i tha Musa alayhis salam? Pra problemi ku ishte? Nuk ishte ke shetanliku i Samiriut. Problemi ishte ku? Tek budallalliku i popullit të benu Israilve. Se mirë ky me atë vetën me fe e boni. Po ju o popull, pse na të prej kësaj? Pse adhuru dikë tjetër veç Allahut mëndueshëm? Edhe Musa alayhis salam këtu duhet bëte një masë ekstreme. Cila ishte masa? Morë dy masë. Një masë ndaj Samiriut dhe një masë ndaj kujt? Ndaj viçit. Le ta shohim. Qale fadhhab fa inna laka fil hayati an taqula la misas. Iktha zhduku. Edhe ti gjatë gjithë jetës tande s'ka me t'u afru kush dhe s'ka me të prek kush. Do me thënë je totalisht i abandonu, ose kur thot populli mi fe je njëri i trujtëm, pa vlerë ma. S'ka me të pyet kush, s'ka me të fol kush, s'ka me të qas kush, s'ka me të dhënë kush, s'ka me të marr kush. Do ti jesh totalisht i braktis. Dhe ky ishte një ndëshkim akoma dhe më i dhimbshëm se sa me e vra. Më e dhimbshëm se sa me e vra. Edhe një nga ndëshkimet, si më thënë, më të rënda, që ka qenë në traditën shqiptare, dhe është trashëguar deri vonë, si më thënë, ka qenë ajo që quhet ndryshe trujtja. Është edhe pjesë e kanunit popullor. Pjesë e traditës trujtja, që do të thotë e braktiste me fjalë katunit dikë, apo i qendër e banuar e trute. Me fjalë ngelesh te njëri pa vlerë. Pa ishte njëri, po nuk ishte njëri. Madje kafsha kishte vlerë më shumë se sa ai. Pse? Sepse kafshën e merrshin dhe e përdorshin. Kurse atë me fjalë nuk ishte i bar as kërkush. La misas, me fjalë nuk e vlerë më. Wa inna laka maw'idan lan tukhlafa. Dhe ti një veç kësaj këtë ndëshkimi kaq të dhimbshëm. Ka një premtim që është premtimi me Zotin, që patjetër do të vijë ai premtim dhe ke për ta marrë ndëshkim që wanzur ila ilahik. Kjo ishte masa e parë. Masa e dytë, shikoje këtë Zotin tënd. Se ky ishte Zoti jot. Nuk i tha Zotin e këtyre, pse të këtyre e qyti gabim. Lajfitje. Bukur,
Po lajthitje që vjen si pasojë e kujt? Të aty në shkaqeve që përmendëm në herën e kaluar. Aty u testu kush edhe puna edukative. Njëkohësisht u testuar diçka tjetër shumë e rëndësishme që ne kemi përmendur disa herë. Aty u kuptu se sa të thella kishin qenë gjurmët dhe efektet e sistemit ku kishin jetu Benu Israilet. Gjurmë thella shumë. Dhe sistemet materialiste në shpirtin dhe mendjen e njerëzve lanë efekte të jashtëzakonshme. Që duhet shumë dekada me i çbë. Pa ne do ta shohim në ardhmën, dhe kemi përmendur këtë surat e mëparshme, çka është kjo sura e Nam, çfarë ndodhi Benu Israilëve. 40 këtyne 40 vjet në shkretir. Pse 40 vjet shkretir? Ai tërbiet që u kishte bë faraoni u ishte vulos. Nuk bëte fajda më. Burr, 40 vjet shkretir. Po çfarë ndodhi në shkretir? Siç e kemi shpjeguar, në shkretir ata ruajtën atë iman që kishin. Se nuk kishin ma kontakt me aspektin material, me botën materiale që ato her pas here i bote që të binë në shirk me i fjalën në kundërshtim me profetin. Por njëkohësisht në këtë 40 vjeç u rit një brez i ri. A u ndru brezi, a? U rit një brez i ri i cili me i fjalë u eduku në tërbijetin e pejgamberëve, Musa dhe pejgamberëve të tjerë, të cilët pastaj realizuan atë mision me cilin i ngarkoi Allahu manushim këta, por nuk e realizuan. Kush ishte çlirimi i Kutsit? Po nuk shkon. Afrika. Burr, dhe është e çuditshme. Dashuria e madhe për anën materiale të jetës ka motër të pandame, por mos më thënë kështu lëkurë të pandashme edhe frikën. Është e çuditshme. Edhe trimëria në përgjithësi është pa trimëria e vërtet, fisnike. Është pa me fjalë gjithmonë tek njerëzit tek popujt me fjalë që kanë besu parimeve. Dhe tek njerëzit tek popujt që i kanë besu botës tjetër, dhe tek njerëzit tek popujt me fjalë që kanë qenë lidhur me Allahun e Mëndshëm. Prandaj me fjalë trimëria e vërtet asnjëherë nuk shoqërohet me pabesinë. Trimëria ka edhe besë në vete. Pse? Kanë Zotin garant. Frikacak të mëdhej, shumë frikacak. Pse frikacak? Për çfarë? Sepse ishin shumë dhënë pasanës materiale. Kurse ai që ka lidhje me Zotin, edhe u beson vlerave, ai është trimi. Po jo trim budall, po trimëri me fjalë në mbrojtje prapë të vlerave. Në prapë të vlerave. 40 vjet shkretir. Sepse sa herë binin në kontakt me anën materiale, më një herë me fjalë binin me kam të veta. U tha Allahu më shkoni me vetë çlironi Palestinën. Se aty ka disa njerëz që thjesht ju sa drejtojnë, ato kanë me hik jo. Jo. Pra gjurmët që kishte lanë me fjalë sistemi ishin gjurmë shumë të rrezikshme. Shumë me fjalë të rrezikshme, si ata që kishte lanë në shpirt. Pra flasim normalisht në përgjithësi. Por në hijen e këtij parimi, në hijen e këtij komenti, në hijen e kësaj ngjarje, mund të shpjegohen shumë fenomene të shumë shoqërive. Pse jo edhe të shoqërisë tonë? Edhe të shoqërisë me fjalë tonë, ne shumë pasoja. Probleme korrupsioni, probleme morale, probleme të konflikteve sociale, probleme të konflikteve familjare të më radh. Shkaku kryesor është sistemi që kemi kalu. Janë pasojat aty ne. Aty sistemi, dua apo s'dua ne. Pra ne shpresa e madhe e këtij populli ku është e ka 40 vjeçarshi ku jo thjesht izolimi 40 vjeçar, po puna që bën profetët për të zhvulluar, për të edukuar, si më than, brezin që erdhi më mbrapa. Pra shpresa më e madhe e këtij populli kush është? Ku është? Tek brezi i ri, aty është, dum apo s'dum ne. Pra ne duksa çështë do të më kushtojë vëmendje të madhe. Duhet më kushtojë vëmendje të jashtëzakonshme. A është e mundur me fjalë që pavarësisht aty në efekt? Po, është e mundur. Me një terbijet dhe edukim të thellë intelektual, pra imanor, shpirtëror edhe moral. Nëse ka tërbijet, nëse njeriu ngrihet në nivelet e larta të besimit në Zot, siç bëri Omri dhe Abu Bekri radhiyallahu anhu. Se edhe Omri adhuronte idhuj, po ku u lartësu, ama kishte ndërgjegjësim të madh. Kishte bashkëveprim shumë të madh me imanin në Allahun e Madhnueshëm dhe efektet, por flasim në përgjithësi, kjo është zgjidhja që na e ka dhënë Kurani. Masa dit kush ishte? Wandur ila ilahika alladhi dhalta alayhi akifa. Shikoj këtë Zotin tënd, të cilit ti qëndrove në kam dhe adhurove. Se është Zoti jot ky, se ti e bëre. Lanuharriqannahu thumma lanansifannahu fil yammi nasfa. Ne do ta shkrim atë, do ta djegim, do ta shkrim dhe do ta përhapim në det, pluhur. Dhe çfarë bëri Musa alayhi salam? E mori këtë viçin i ndezën një zar e treti dhe pastaj e shpërndau në det. Pse e bëri këtë masë ekstreme? Ndërkohë që mund ta kishte braktisë. Nëse Musa do ta kishte bërë këtë masë ekstreme,
do t'ju kishte ngel në mendje dhe në shpirt, këtij popullit me Benu Israil efekti që kishte lënë në fillim. Dhe Musa për ta demonstruar konkretisht, shikoni që vetëm që nuk është Zot. Bukur, po ky kthehet në hi, e mori dhe e shkriu, dhe e ktheu me fjalë në hi dhe pluhur dhe e hodhi në det, që efekti material me fjalë të shkërmoqet me fjalë një herë mirë. Prandaj edhe Muhamedi radhiyallahu anhu wardahu. Çabori urdhëroi që të pritet pema në hijen e së cilës sahabët i kishin dhënë besën pejgamberit në vitin e 6, kur shkuan për të bërë umre dhe u ndalën nga Meka se u pengun. Se pa me fjalë që njerëzit fillun duke shku, duke bë peligrinazh për tek pema. Me vëdan nga dal fillun duke e fshi, dal nga dal fillun, dhe urdhëroi Umar radhiyallahu anhu. Njëkohësisht mori vesh që ka qenë një gur në kohën e xahiliyetit që njerëzit kanë filluar të kthehen dal nga dal, Me po i thanë aty është një xhind, nëse ti shkon me ja dela e xhindi. Urdhëroi Umar radhiyallahu anhu ardha njëri prej sahabëve me fjalë dhe shkoi e coptoi atë gurin. E bëri copa, shkërmoqi. Që njëri ta shohë me sytë vet me fjalë që s'ka fuqi, nuk ka asdam edhe as dobi, prandaj edhe varezat në Islam. Suneti vallë kush është? Ngjet dheu. Bukur? Dhe një rregullim i thjeshtë. Pse? Që të mos ketë asnjë lloj efekti madhështie në shpirtet e njerëzve. Nuk që po të shkruash në përvarezat, do gjesh 20 milion lekë vor, 5 milion lekë vor investime me fjalë realisht të çuditshme. Edhe kjo është një nga treguesit, edhe çuditshme është se këtë lloj veprimi e bëjnë edhe ata që besojnë botën tjetër, Nuk besojnë botën tjetër. Po të thosh për botën, nuk e besojnë. Por me fjalë, besimi në botën tjetër është diçka e natyrshme, e shprehin në këtë lloj forme. Nuk ka që Allahu mëndueshëm na thotë jo, pejgamberi na thotë jo. Mjafton me ingred dhe për ta dalluar me fjalë që është varr. Kaq, maksimumi i shkruajt emrin dhe me i bën një rregullim të thjeshtë që mos me u humb varri, që të mos ketë asnjë lloj efekti në mendjen dhe shpirtin e njerëzve. Innama ilahukumullahu alladhi la ilaha illa huwa wasi'a kulli shay'in ilma. Me të vërtet Zoti juaj vetëm është Allahu i cili nuk ka shok dhe i cili me dijen e tij ka përfshirë gjithçka. Pse e tha këtë në fund Musa alayhis salam? Zoti juaj i cili nuk ka shok është i vetëm dhe ka me dijen e tij ka përfshirë gjithçka. Çai kishte thënë Allahu mandueshëm Musa alayhis salam. Musa shkoi përpara, me u taku me Zotin. Po Musa pse ngute? Po Zoti tha që ti të kënaqesh. Pasi ke hik ti, ne kemi sprovu popullin tënd dhe sa miriu i ka humb, e njoftoi paraprakisht Allahu mëndueshëm. Prandaj edhe debatin Musa e mbyll me çfarë? Është ai i cili me dijen e tij ka përfshirë gjithçka. Ka përfshirë me fjalë gjithçka. Njëkohësisht, këtë lloj forme po i tërhiqte vëmendjen edhe në mënyrë indirekte popullit vet. Këtë veprim që keni bë, Zoti është në dijeni për të dhe keni për dhënë llogari. Po i thosh edhe Samiriut, mos haro atë që ta thash pak më sipër. Çfarë ishte? Do të vi premtimi me fe kur takohesh me Allahun e mëndueshëm dhe Zoti e di më së miri këtë që ke bë. Dhe nëse ka ndaj gjë, ose ndaj cilësi me cilën duhet me eduku veten shumë, po edhe brezin e ri, është cilësia e Zotit El Alim, i dishëm ose i gjithdijshëm. Realisht, me thënë, kjo i jep një vetë kontroll të jashtëzakonshëm muslimanit, njëkohësisht i dhuron një burim forcë dhe inkurajimi shumë të madh. Por fytyroj me i fjalë që ti ta besosh dhe ta kesh vazhdimisht në shpirt dhe në mendje faktin që Zoti të di kudo që je, sa i sigurt ndjehesh, sa i motivuar ndjehesh, sa i inkurajur ndjehesh, sa i fortë dhe i fuqishëm ndjehesh. Pse? Sepse ke Zotin që di çdo moment. Në krahun tjetër, sa i vet kontrolluar ndjehesh, sepse ke Zotin që di gjithçka. Të ka përfshirë me dijen e tij, me fjalë me gjitha veprimet dhe fjalët dhe çka bën. Kedhalike, këtu tash Allahu manushi i kthehet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Kedhalike naqussu aleke min anba'i ma qad sabaq. Edhe kështu o profet, ne të tregojmë ty rreth ngjarjeve dhe historive të atyre të cilëve kanë qenë para teje. Pse vjen kjo? Pas gjithë ngjarjes që i ka ndodhur Musait alayhis salam, i thot Allahu manushëm, kështu ta tregojmë ti me fjalë ngjarjen e atyre që kanë qenë para teje. Kjo shkon në akordancë me fillimin e surës. Kush ishte fillimi i surës? Fillimi i surës kush ishte? Taha ma anzalna alejka al-Qur'ana litashqa. Taha, nuk ta kemi zbrit Kur'anin që ti dëshpërohesh dhe të vujsh. Çfarë tha në fillim fare? Politeistët e Mekës e pan pejgamberin alayhis salam në momentet e caktuar të lodh, apo e pan duke lexuar shumë Kur'an dhe ishte i lodh duke fal namaz. Dhe e pan Mekasit dhe than,
Allahu madhnushëm nuk ta ka zbrit këtë Kur'an përveç që ti të vush dhe të shprohesh, se e pa në gjendje. Dhe me një herë zbriti surja Taha. Me pejgamberi u ndje keq. Pati dhimbje të madhe shpirtërore, si mund t'ja thon këtë gjë. Dhe me një herë Allahu madhnushëm ja tregoi kë historinë e Musait dhe vujtjen e Musait me popullin e vet që ta ngushëlloi për t'i thënë o Muhammed, kështu kanë vujt edhe pejgamberët para teje dhe kështu i kanë ndihmuar Allahu madhnushëm. Kështu kanë duru, kështu janë sprovu, dhe kështu kanë duru dhe kështu kanë rezistuar derisa u ka dhënë triumf Allahu i madhnushëm. Dhe këtu del pa i parimi edhe një herë që ne shpesh themi, sepse Allahu madhnushëm ka kushtuar kaq vëmendje historisë, veçanërisht historisë së profetëve dhe njerëzve me fjalë që kanë pas rol me ndër shoqëritë. Një nga burimet më të mëdha të ngushëllimit shpirtëror është njohja historisë, me fjalë historive të popullve të mëparshëm, veçanërisht historitë e profetëve. Historitë e profetëve, sepse kanë qenë njerëz me misionin më të madh, njerëzit me fjalë me motivin më të madh, njerëzit me sakrificën më të madhe dhe njerëzit me sprovën më të madhe. Dhe Allahu mëndush i kanë nxjerr faqebart. Aty mëson edhe mënyrën se kanë rezistuar pra ngushëllimin dhe motivin për durim, por aty mëson edhe rrugën se si me fjalë përballesh me sfidat. Laqad atayna min ladunna dhikra, dhe kështu ne të kemi zbrit prej nesh o Muhammed dhikr, pra diçka që vazhdimisht të përkujton. Dhe një nga cilësitë e Kuranit, emri i Kuranit kush është? E dhikr, përkujtues. Dhikr më fjalë të kujtu, me të vërtet Kurani më fjalë përkujtuesi më i mirë. Madje roli kryesor i Kuranit kush është? Është kujtimi. Jo thjesht mësimi i disa rregulla, është kujtimi. Dhe po shikoni këtë cilësi dhe këtë mision Allahu mënduçi ja ka dhënë kujt? Edhe ibadeteve më të mëdha në Islam, që është namazi, ibadeti më i madh është namazi. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa dhikrullahi akbar. Namazi të ndalon nga ligësia dhe poshtërsia, por kujtimi i Zotit është qëllimi më i madh i namazit. Pa qëllimi kryesor i Kuranit është dhikri, me të kujtuar vazhdimisht me kë? Me Zotin. Kush je ti, të mirën dhe të keqen, dashurinë për Zotin, frikën ndaj Zotit, fati që Zoti mbikëqyr, të ka gjithmonë në vëmendje, të kujton botën tjetër, të kujton rrugën e modelit të profetit alayhi salam, të kujton vërtetën, pra gjitha ti kujton si më thon Kurani. Dhe do të shikojmë që aspekti i rregullave në Kur'an është një nga aspektet më të thjeshta. Ka rëndësinë e vet, por qëllimi i Kur'anit është shumë më i madh se sa aq. Men arada anhu, dhe këtu e mbyllim për sonte, pra të kemi zbrit dhikr. Men arada anhu fa innahu yahmilu yawm al-qiyamati wizra. Dhe ai i cili i kthen shpinën këtij përkujtimi, ditën e Kiametit ka për të mbartë mbi supe bar të rand. Gjunaf të madh. Gjunaf të madh, pse i ka hyrë hak shumë vetes vet. Inna Allaha la yadhlimu an-nasa shay'an walakin an-nasa anfusuhum yadhlimun. Allahu mëndush nuk i bën padrejti as kërkujt, por njerëzit i bëjnë padrejti vetes së tyre. Khalidin fiha wa sa'a lahum yawm al-qiyamati himla. Të përjetshëm do të jenë të, pra në këtë bar të rand që është xhenemi, dhe me fjalë sa bar e keqe dhe e rand është kjo bar me fjalë ditën e Kiametit. Pastaj thot Allahu mëndushëm yawma yunfakhu fi suri, a ditë kur ti fryhet surit, wa nahshuru al-mujrimina yawma idhin zurqa, Zot na ruaj. Dhe ditën e Kiametit kriminalat do t'i ringjallim me fytyra blu. Madje blu e errët. Blu e errët, si më thanë. Yatakhafetuna bainahum illa bithum illa 10. Edhe folin me fjalë me fshehtësi, në nzam me njëri tjetrin, dhe thon ka mos i kemi net maksimumi 10 ditë. Bukur, ka diskutim, ata diskutojnë kemi ne 10, kemi ne 1 ditë, kemi ne gjysdite etj me radhë, si më thën. Rëndësishme me fjalë, kjo do të jetë gjendja e këtyre njerëzve ditën e Kiametit. Mirë, po këtu ka një detaj shumë të rëndësishëm. Çfarë thot Allahu mëndushëm? Wa nahshurul mujrimin. Dhe kështu do të ringjallim kriminalët. Ndërkohë që konteksti për çfarë flet? Por njerëz që i kanë bërë shok Zotit, njerëz që kanë mohuar Allahun e mëndushëm, njerëz që i kanë kthy shpinën kujt? Dhikrit Zotit që është Kurani. Edhe me të vërtet ky është krimi më i madh. Është krimi më i madh. E kemi përmendur edhe herë tjetër nëse ju kujtohet. Pse Allahu mëndushëm shirkun, atë që vdes me shirk nuk ja fal as kërkujt. Ndërkohë që edhe me vra, normalisht është krim shumë i madh, Po ndo Allahu mëndushëm ta fal, ndo me festa të ndëshkon. Po edhe pasi ndëshkohesh del me fjalë njeriu nga zjarri i xhenemit nëse i ka shku Zoti pa i në shok. Kurse ai që i ka bë shok Zotit, edhe më pas bot mirat e dunjas, ai nuk del nga zjarri i xhenemit. Si është e mundur? Sepse realisht krimi më i madh është mohimi i vërtetës, plus kësaj
ai që mohon të vërtetën, ja ka prej rrugën vetës vet, i ka prej marrëdhënien një herë për gjithmonë me të mirën, i ka prej rrugën një herë për gjithmonë me të mirën, dhe me fjalë predispozicioni i tij për të bërë çdo lloj kriminaliteti është shumë i madh. Shikoj çfarë shohim sot në shoqëri. Kërkohet të legjitimohen me fjalë edhe veset më të liga dhe më të ulta për shkak të cilave me fjalë shoqëritë janë shkatruar. Nga vjen kjo, aman arda an dhikri. Dhe ai që i kthen shpinën dhikrit tim, vjen për shkak me fjalë të kthimit të shpinës. Prandaj shokvurja ndaj Zotit konsiderohet krimi më i madh, sepse në momentin që robi i kthen shpinën Zotit, kthen shpinën e vërtetës, atëherë ja ka kthyr fytyrën çdo lloj pabojësie dhe çdo lloj ligë dhe çdo lloj krimi në faqe të Dheut. Krim intelektual, krim moral, krim fizik, krim material, krim familjar e tjera me radhë. Zoti ju shpëlbej për momentin. Zoti na pranon. Selamun alejkum wa rahmetullahi taala wa barakatuh.